Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet për vrasjen e 18 vjeçarit Aurelio Dervishi, ngjarje e shënuar në 31 mars të këtij viti. Sipas konkluzioneve të akuzës, rreth orës 20:45 minuta, shtetasit Prensi Shehi, Shahir Hafuzi, Irhad Islamaj kanë qenë automjet pranë materialitetit Koçogliozheni. Në të njëjtin vend me një automjet tip Audi kanë qenë 18 vjeçari Aurelio Dervishi, Renis Fusha, Iliani Ismaili, si edhe dy vajza me inicialet AS dhe EA. Referuar hetimit, në momentin që dy automjetet kanë qenë paralel në semafor, Prensi Shehi ka zbritur nga automjeti dhe ka nisur të ofendojë dhe më pas të përplaset fizikisht me viktimën dhe shokët e tij. 21 vjeçari ka shtyrë shokun e tij Shahir Hafuzi, që të nxirrte thikën dhe të godiste viktimën, veprim të cilin e ka kryer, ndërsa Bjorni Shehi dhe Irhad Islamaj kanë goditur fizikisht me grushtet dhe sende të forta Aurelio Dervishin. Sipas aktit të ekspertimit ligjor në trupin e viktimës është konstatuar shembje indeve të buta të kokës dhe krahërorit, një plagë prerëse shpuese, ndërsa nga këqyrja e brendshme u konstatua çarje dërrasës së krahërorit, duke prekur edhe zemër. Ekspertiza nxori që shkaku i vdekjes së Dervishit ishte shoku hemoragjik traumatik si pasojë plagës në krahëror. Policia gjyqësore pas ngjarjes sekuestroi telefonat e dy vajzave që ndodheshin në makinë me viktimën.